Jo, si është e vërteta e kësaj çështje. Këtë të diel, pra të dielën që kaluam, në orën 11:23 minuta të darkës, më ka ardhur dhe mua një mesaj, po nuk është mesaj, se si ishte pa fjalë, pa gjë, por ishin tre faqe inskriptime të Sky ECC. Po. Dhe mbasi e mora dhe e lexova atë, ato do më thënë ishin të nxjera nga telefonat, më thënë. Edhe ishin bisedat, ishin mesazhe që nxjerrin zakonisht kur ke një hetim, që bëhet një hetim i një çështje penale, ato zbërthehen që çfarë thot njeri, çfarë komunikimin e dy personave. Komunikimet ishin me shifra të tyre, më thënë. Por që shifra përkatëse i përkiste emrit të Ervis Martinajt dhe tjetra të një bashkëpunëtorit të tij. Kishin në fund të prishur, do më thënë, sepse ato në çdo faqe kishin emrat e oficerve të policisë gjyqësore, dy oficerët policisë gjyqësore, kishin në shkrimin vetëm të tyre firmat, por emrat ishin të prishura të tyre. Do më thënë, emrat e tyre ishin të fshira, që të mos merësh vesh kush janë oficerët e policisë gjyqësore. Në fakt, këto janë akte që ka dosja, ka një dosje, por se qa dosje është kjo, e qa materialet tjera ka kjo dosje, e të tjera, këte nuk mund të themi, sepse këto ishin tre faqe të shkëputura nga një dosje. Do më thënë ju erën tre janë, faqe të shkëputura nga një dosje. Po. Por janë akte, do më thënë janë akte që përdoren hetim këto. Edhe, faktikisht, numri që i dërgonte, kishte atje shkruish mbreti Zog, por numri telefonit ishte i Suedis. Pra juve ju pas ka ardhur, ishte numri Suedis, po, do më thënë sepse atë po, shkruaj mbreti Zog, ke po. Po, edhe unë edhe i kam ato, po të ashu për teleshikusin e tua japë, të më thënë originale si që janë ato që herdhen. Mbas je lexova për mbajtjen e tyre, pra bashkëbisedimin e të këtyre dyve, dukësh ishte, do më thënë, ishte një proces hetimor, edhe ishte një akt zyrtar. Por se si kish dal, dhe se si ka rënë në dorët e këti personi që ma dërgon të mua, por që jam i bindur që mundua këtë dërguar dhe tjerve, po gjithmonë flasim për ditën e djel, për ditën e djel, në orën 23 të disa minuta të darkës. Dhe të nesër men, unë isha në një emision televiziv. Edhe nuk po e them televizionin, më shumë për kështu, do më thënë, edhe për etikë e tjera, dhe mos bëjmë reklam. Jo, mund të thua se edhe mund të apur në regu, atëre s'ka problemi. Isha të Top News, po, me moderatore në Fiori Darda. Dhe tek Fiori unë e publikova këtë dokument. Qarë thot, do më thënë, aty, cilë është biseda që është bërë? Ervis Martinaj i thot personit tjetër, që e kam edhe emrin e atia, do më thënë, edhe i ka vdekur të dyja, e zhvëraraj. I thot, si je, mirë, ku je? Thot, këtu në shtëpi jam. Do shkosh dhe të zyra ime, i thot, po e vazhdoj, bisedë. Po. Do shkosh dhe zyra ime, edhe do marrësh 100.000 euro. Dhe 100.000 euro do të vesh, do të jaqosh gaz bardhit tek mondiali. Pra, këto janë mesazhet që... Po, që janë të inskriptuara, po të them komplet në shtë, të inskriptuara. Pyetje përgjigje, do më thënë, dialogun e tyre, po a them komplet dialogun e tyre, të dyve. Do t'i marrësh 100.000 euro të zyra ime, edhe do vesh, do t'i qosh të mondiali. Atje, do marrësh në telefon gaz bardhin, nuk e kam numërin, thot aji. Po, ta ja punë, thot, shënoje, edhe 067, 20, edhe vazhdojnë numërat e tjerat. Ky është tot numri telefonit të gazit. Thuaj të zbresi poshtë tot, edhe që ti mari. I thot ky, po përse ja jep? I do thot për fushatën elektorale që po bëjnë, thot. I thot ky, po thot, po pse o jep kotor burë, thot, ti nuk e di gjatë asë vinë me në pushtetë sa ti tjeta, thot, ti hargjon kotë me ta, thot. Ky thot,
nuk më plasi mua, thot, pik, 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 për Gazbardhin, por problemi, thot, është se më tha Zeni, thot, do më thënë, edhe ti e kupton, thot, unë si aprish kur Zenit, edhe do japë ja për Zenin, unë, thot, nuk japë për, thot, Ervis Martinaj. Dhe ky i thot, ore, i thot, se mos i do, thot, fjallë për fjallë, se mos i do, thot, për atë, gjyqin, thot, që po bërë me dashnorin e vetë gazi, thot, sepse janë zemë për punë e qenit. Lere, thot, kjo shakate dhe qesh, Ervis Martinaj, ha, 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 lere, thot, qëto shakate, thot, se gjenë tjetëra i. Po, qoja këto që po të themun. I thot, për shu, hargjon kotë, thot, për sëri kjo. I thot, jo, unë i kam dhenë, thot, edhe 5.000 aparate televizori. Këti përdori, thot, për votusit, të ajapi atyre që të najapin votën. Grupin e shoqërimit, thot, të Gazbardhit e paguaj unë, thot, dhe da paguaj deri në fund, sa të mbaroi fushata, thot. Dhe më kanë shumë borxhe mua, thot, Ervis Martinaj. I kam marrë këta, i kam dërguar, thot, mesaj të gjithë tyre borxhëllinjve që do t'ua falë gjitha borxhet, vetëm bëni vota për Partinë Demokratike. Edhe, e po miri, thot, ai, po nisë mund të vetja qoj. Në regull, ndërpritet biseda. Kjo bisedë i përket datës 21 shkurt 2021. Ora 22 e 4 minuta e 19 sekonda. Fillon biseda edhe përfundon në orën 22 e 5 minuta e pak sekonda. Në orën 22 e 57 minuta, do më thëmë pas 53 minutave, merë në telefon ky person që qoj lekët të kë Gazbardhi, Ervis Martinaj, dhe i thot, ja qova, thot, të falenderon shumë, thot, edhe hajde, thot, me një fitore, edhe mbyllet këtu, ka që eshtë, do më thëmë përgjimi, pasaj faqja e, dy faqje këto, faqja e tretë, që më ka hërdu dhe e kam edhe ata këtu, bërën fjallë tani për inskriptim të bisedave